Një muaj të mbarë, o miq. Një muaj të mbarë edhe Të ranit dhe fasuleve time t'ju vinë anash. Tërë ata zagarët që dalin aty, e kupton ti? Ka gazetarë të mirë. Nëse të djathtë më duan mua, po. Ka dhe ca, ka dhe ca gazetarë shumë, po shumë shpirtliq, e kupton ti? Domethënë, e shprehin fjalën fasule, fasule të ranë, e shprehin fjalën me, e shprehin për ofendim, për kupton, e ma ajo që a fasule, ajo kështu, kupton ti? Ajo që a fasule, edhe të ranë, e kam thënë, edhe kokën në orën 10 e ve rehat. Aman jam, nuk jam si ata, që e di ç'më tha një gazetar apo jo bre. Një gazetar që është i çmendur, tha Liro tha, vetëm nuk dua më tha mua. Nuk dua se ti i nxirr, i nxirri tash atë sistemin. Më tha mua, e di sa di unë deputetët tha, analistët tha. Çfarë mund të quhen të këta? Ore që venë baste, tha. Ore që ja ulen, që ja ulen grave të tjerëve e dini që ai ja u ka tjetri, tha. Dhe rrinë presin për një kafe, sa t'ja u, sa t'ja u bëj tjetri gruan, tha. Edhe venë ja u shpije. Njerëz që vetëm në leka e kanë mendjen. Ç'të them unë, këta janë këllira mo të gjithë, tha. Këllira mo. Këllira mo me dashnore, me ça të them unë, tha. Çfarë them unë, tha more? Këllira që, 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 ku krahasojnë, tha më me pastërti. E, po. Po jo, bre, koli fare, vlla. Thjesht këto ditë, thjesht këto ditë, ri, kam qenë i qetë, keni parë se kam shpërthyer, thashë shpërthej një herë, ndaj këtij, ky shumë i keq, ky, nga më të këqinjtë, që ka, domethënë, ma dërgovi një pjesë njeri, ma dërgovi një pjesë njeri, ky Mentor Kikia, bo, bo, domethënë, Mi i keqi nga të gjithë, ky është shprehur, Mentor Kikia. Shiko tani, më kish shtuar për zotin, më kish shtuar e, ky Çaçani për botërorin, po ta mbani mend, ku qe Spanja me atë, edhe ky qe ulur afër meje, edhe aty përballë kishin një, një nga këto mo që të televizionit mo, Edhe kish hedhur këmba këmbës ajo. Tani ai, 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 domethënë tre çerekun e emisionit vetëm shalët e asaj shikonte, edhe vrimën e asaj. Bile njëherë e mora celularin e bëra foto edhe ia dërgova Çaçanit, tha Çaçanit, ky vetëm shalët e kësaj po shikon më. Qeshte Çaçani, ore, kupton? Një merakshi, një, po kështu nga ata si derat, kupton? Edhe pa pikë turpi e shikonte, se ajo e shikonte që e shikonte në shale, në vrimë, ky, kupton? Po këta janë të pacipë, për zotin e madh. E kisha këtu po të them, për shpirt të nënës. Ishim për Spanjë Mora, Marok, ku di unë, për sportin po diskutonim. Ai vetëm shalët e asaj. Unë sa e shikonja atë, ai vetëm sytë këtu i kishte. Kështu kish kish hyrë me me brenda, me, me, domethënë njerëz më tregon mua ai, kupton ti jo, po nëse tash ai e e e e të tërë këta mo. Që rrinë si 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 zarba studiove. Prezantojnë lekë ku të gënjejnë ku të bëjnë plerat. Edhe merre me Vrenozi. Ja Vrenozi, po lera ai që atë rana ai që fasule. Të rane fasule do atë. Po jam, jam i ndershëm e hap derën kudo e s'ma ndjen hiç. Nuk u ka do me thënë. Ore unë çuditem nganjëherë me veten time. Ore çuditem me veten time, rri kështu dhe them unë. Çfarë bëhet shumë o vëlla? Çuditem me veten time, ore. Se nuk jam mësuar me kështu bre. Me shumë, kupton, tërë kjo javë, këto një javë se ka qenë shumë e ngarkuar, vëlla. Shumë e ngarkuar, jashtë mase. Gjithsesi, gëzuar një muaj të mbarë, qentë le të lejnë, ku e di unë, Po kam një man me vite, be, se më nxorën dhe këto. Po, po, telefoni, bre, e, bre, ba, bre. Ja ta marrë që se tani.